Olimpikët po vjedhlojnë, po që ma ftofti që 4 muaj vekje, e? Ma men, zdo ditë ftof. Në vek, që e për vek. Shumë ftof. Shumë ftof, e? Koriki, e? Me 7 koriki jemi? Kosovë që fanë, zedi që fanë. Ale këta, apo nartin a jo? E mas për njërë një, ma. Që dhe në këtë djenë? Që këta me ga që kanë dare që aftohë 10 gradë. Kofë si edhe kësi. Dy loje ka të budallë. Ftoft, ha? Ftoft i malë të këtë. Në piki për të do. Do me goqe, do me setra, si mori shveshe. Do me jok, do me jok, da. Dhe t'grat, e. Ullëm piki po fillon t'a shtëndë. Kjo që do zemra ljumës. E, ma mirë. E, kështë më një një dhe që zemra. Summer festival highlights, where are they? The land of peace. The Saporja ka model këtë unë në Angli, të është për olimpike. Që ato fund të e për vjetë për shkonjë. Kështë në rollë për më një vlogë. Po këto më mazojnë e varë mëzionë. Mëzionë, ha? Që këtu që bëhë vëtë rafojnë, që bëhë të abonë. A i sa shtajt një foto vëtë abonë, kështu vëgjë. I gave my best, it wasn't enough. You kept it, we argued too much. We made a mess, but it used to be love. So why do I care, at all? Biciklet me pare këtë që e morish. Sa kilometra? Qëta biciklet të pagush, sa kilometra? Që do të me pagush, të ku të alësh, të pagush. Që shë e kanë bojë të nësënës? Që kjo që prëndzja dinarë, me ke? Sa shtrajtë me jip që drunë? Hey! Where is my friend? Shumë trafika, eh? Me vrejavë të parë, një gjëra me ka.